Si alguém disse si babá. Si babá, as si babá shumë e mirë. Është i butë shumë. Ka edhe shumë humor. Në banë me qesh gjithmonë të bolinë. Shkodranët kanë të gjithë humor, të edhikta. Po, është babë shumë e mirë. Edhe unë qohem, e hajmë, në mjesë hajmë bashkë. Pastaj, në parë se me shku me fjeta, i shkon në piano edhe unë po flej me piano, dhe me thënë një gjoj duke ndi gjuar pianon. Po, ty të pëlqen të këndosh më tepër, Nadia? Të pëlqen të këndosh më tepër? Po, më pëlqen shumë, jam në një kor, ku kënojmë muzikë qeke, sepse është muzikë që më pëlqen shumë me... Ka edhe muzikë, si thuet, ungroaz, ungareze. Ungareze, po. Ungareze, që me Bela Bartok edhe është muzikë shumë e bukur, realisht, që më pëlqen shumë kështu që... Interesante. Nadia ka lindur ku? Në Paris. Dhe në Shqipëri, ke jetuar për sa vite? Ke provuar jetosh në Shqipëri në njerë? Apo asë njerë? Asë njerë. Asë njerë, kështu që gjithë të Shqipe ka vetëm në sajtë të Gencit, babaj të sajtë të mësuar në shtëpi. Bravo. Bravo, Genc. Faleminderit, po kjo është, do të thoja nuk ta shtim duket si kur kam një merit, po do të thoja fillimisht është një detyrë. Në këtë sens, unë i kam mësuar Shqipen, por Nadia ka shkuar edhe në shkollën shqiptare, kështu që nuk e din pjesën e fillimit e ka nga unë, pastaj kjo ka mësuar dhe... Edhe, Bilem, unë më kujtojë që në fillim nuk kam fol Shqip me njëherë, edhe kur ka i baba për një koncert, po ka i këshumë gjatë, unë më ka mungu shumë edhe në Paris isha të mendu që mund t'i baj babit si dhurat, kur t'vin në Paris, edhe mendova që do t'i flasë Shqip që atëherë. Ka ndodur kjo surpriz? Absolutisht, ka kënë... Ka kënë... Ashtë durata ma e bukur, ose do të e një nga matë bukur që unë kam pas njëtën time, sepse... E përshkru e pak momentin, s'ka ndërë? E momentin, Nadia e tha me pak fjalë, unë nuk e mbaj mend, mos kam qenë diku në Amerikë, po ishte gati një muaj, turne, ishte turne, dhe për para kësaj, Nadia ishte 5 vjeqë e gjysëm, unë flisja Shqipë dhe kjo më përgjigje i frëngjishtë. Dhe në shpia të i bëhet një ping-pong me... Nadia ka një fatë, po që fletë gjash gjuhë, tani fletë shumë mirë, dhe kërë u ktheva, unë si zakonisht i flisja vetëm Shqipë, dhe kjo ma ktheu në Shqipë. Dhe nga jo ditë, ishte një surprizë e zakonshme, dhe nga i moment, ne nuk kemi pushu ma me folë Shqipë,